Hetimet për ish-zëvendëskryeministrin Arben Ahmetaj nuk kanë dalur, edhe pse ish-zyrtari i lartë i qeverisë ka kërkuar pavlefshmërinë e kontrolleve në banesat e bashkëjetueses dhe ish-bashkëshortes së tij. Burimet kanë bërë të ditur se procesi ka vijuar me mbledhjen e provave që kanë të bëjnë me miratimin e koncensionit të incineratorëve apo dhe lidhjeve që mund të sjellin akuzë për korrupsion nga ish-numrit 2 të qeverisë. Mësohet se po ashtu në pyetje janë marrë edhe persona që kanë dijenin mbi situata të ndryshme që kanë të bëjnë me aferën e incineratorëve, e po ashtu dëshmitë u janë kërkuar edhe të afërmve të deputetit socialist. Në këtë rast mësohet se në pyetje janë marrë personazhe të medias, por pa dhënë detaje mbi çështjet e shtruara, duke konsideruar ende një sekret hetimor. Të dhëna janë kërkuar edhe mbi ndërtimin e dy vilave në Hamallaj dhe Palas. Ende nuk ka një konkluzion mbi këtë dosje hetimore të shumë përfolur në media, por që ka sjell edhe debate të forta politike. Megjithatë, edhe tentativat e Ahmetajt për t'i konsideruar të pavlefshme provat e mbledhura nga kontrollet në banesa janë rrëzuar, si në gjykatën e shkallës së parë e po ashtu edhe në apel.